Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin me videon e radhës në kanalin Monitor TV. Këtë herë për të ndaluar tek Luiz Eli. Luiz Eli ditën e sotme në Instagramin e tij ka shpërndar një lajm të ndarjes nga jeta të një miku të tij të afërt, një personazhi që Luizin e ka shoqëruar pothuajse gjatë gjithë karrierës së tij, një kamerman që me Luizin është njohur dhe ka bashkëpunuar që në ethet e së premtes, aty ku Luizi edhe triumfoi me talentin e tij. Mesazhi prekës ka prekur të gjithë shqiptarët dhe të gjithë ndjekësit, ku Luizi shpreh dhimbjen dhe ngushëllime drejt familjes së zotërisë i cili ka ndruar jetë. Sot u trishtova pa mas kur mësova lajmin për ndarjen nga jeta të Enver Hoxhit. Enveri nuk ishte vetëm një kamerman, por një mik i rrugtimit tim artistik. Ai ka qenë aty që në hapat e parë tek ethet e së premtes mbrëma e në festivalet e RTS-s, në koncerte e intervista duke fiksuar me kamerën e tij kujtimet që mbeten të gjalla edhe sot. I qetë, i përkushtuar dhe gjithmonë me buzëqeshje, Enveri la gjurmë tek të gjithë, ne të cilët patëm fatin ta njihnim ngushëllime të sinqerta familjes së tij. Enver Hoxhi, mik i afërt i Luiz Elit, ditën e sotme ka ndruar jetë, gjithashtu edhe unë shpreh ngushëllimet e mia të sinqerta drejt familjes. Kjo nuk kupton që Luiz Eli, pa marrë parasysh famës që ka dhe artit që ka arritur, ai asnjëherë nuk i haron njerëzit të cilët u bën pjesë e rrugtimit të tij, njerëzit të cilët e ndoqën rrugtimin të tij dhe njerëzit të cilët i qëndruan pranë Luiz Elit. Luizi në shumicën e rasteve në Instagramin e tij poston momente qoftë edhe të ndjeshme që ka kaluar me njerëzit e tij më të afërt. Unë shpreh ngushëllime tek familja Hoxhi dhe shpresoj që zotëria të prehet në paqe dhe kujtimet e bukura të shoqërojnë këtë familje. Nga Luiz Eli dhe lajmi i trisht që Luizi ka publikuar në Instagramin e tij, do të kalojmë tek Shqipe Hysenaj. Shqipe Hysenaj kohën e fundit është bërë shumë virale në rrjetet sociale, lëvizje të ndryshme, shëtitje të bukura, por edhe është komentuar pafund për qasjen e saj se si do të gjendet Shqipja që nga tetori, ku do të jetë pozicionuar, në cilin televizion do të jetë pozicionuar dhe çfarë do të ndodh me Shqipen. Shqipja ish banore Big Brother VIP Kosova 2. Prej ditësh ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po kalon kohë të vyer me familjen e saj. E shoqëruar nga vllau i saj, Iliri, ajo ka zgjedhur të ndahet për një periudhë nga jeta e përditshme në Kosovë edhe në Shqipëri dhe të përjetojë një eksperiencë ndryshe përtej oqeanit. Ky udhtim nuk është thjesht një vizitë pushimi, por edhe një mundësi për të forcuar lidhjet e saj familjare me njerëz të dashur që jetojnë në diasporë. Megjithatë, ajo që ka tërhequr vëmendjen e publikut është një detaj i ri dhe surprizues. Shqipja ka zbuluar se është kushërir me Eles Bibrian, ish drejtorin e Zërit të Amerikës dhe një nga figurat më të respektuar shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky fakt ka qenë i panjohur deri më tani për publikun dhe ka krijuar një kuriozitet të madh të ndjekësit të saj, duke i dhënë një tjetër dimension historisë së saj personale. Fotot e publikuara nga vetë Shqipja në rrjetet sociale tregojnë momente të ngrohta dhe plot emocione, ku ajo shihet pranë biberajt, duke reflektuar respekt dhe dashuri familjare. Pamjet kanë sjellë një atmosferë intime e larg skenës së spektakleve televizive, duke e prezantuar Shqipen në një dritë më të thjeshtë e më të afërt me njerëzit e saj. Ky zbulim e bën në Shqipen jo vetëm një figurë të njohur për publikun shqiptar, fal pjesëmarrjes në reality show, por gjithashtu edhe një pjesë të një historie më të madhe që lidhet me diasporën shqiptare dhe figurat e saj të spikatura. Eles Biberaj është një emër i rëndësishëm për shqiptarët
në mbar botën, jo vetëm si gazetar edhe si analist, por edhe si një urë lidhse mes diasporës dhe çështjes shqiptare në arenën ndërkombëtare. Prania e tij në jetën e Shqipes, qoftë edhe përmes lidhjes familjare, e forcon imazhin e saj në publik si një personazh me rrënjë të thella dhe lidhje të forta me figura të respektuara. Nga ana tjetër, fansat e Shqipes kanë reaguar pozitivisht ndaj këtij lajmi. Besnikëria e tyre ndaj saj është e njohur, edhe pse Shqipja nuk është shumë aktive në rrjetet sociale dhe shpesh ka zgjedhur të mbetet larg zhurmës mediatike. Ajo vazhdon të mbajë një bazë të madhe djegësish, ku ky detaj i ri nga jeta e saj private duket se ka rritur edhe më shumë interesin publik për të, duke e bërë atë një nga emrat më të komentuar të momentit në showbizin shqiptar. Për te i famës, Shqipja duket se po përcjell një mesazh të thjesht por të fuqishëm. Rëndësia e familjes dhe lidhjeve të gjakut është mbi gjithçka tjetër. Ky udhtim në SBA nuk është vetëm një aratisje e shkurtër nga përditshmëria, por edhe një dëshmi se suksesi dhe lumturia shpesh lidhen me njerëzit që kemi pranë, e jo vetëm me arritjet personale apo famën televizive. Në këtë mënyrë, Shqipja ka arritur të befasoj publikun edhe një herë, jo me debate apo spektakël, por me një histori të thjesht edhe të sinqert që e lidh ngushtë me diasporën dhe me figurat që e kanë bërë krenare në të gjithë shqiptarin. Do me thënë, Shqipja, Eles Biberaj e ka familje, një gjë të cilën Shqipja në fakt nuk e ka ditur më herët. Ajo tashmë këtë gjë e ka zbuluar me udhëtimin e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka dashur të kaloj disa momente përtej televizionit, do me thënë përtej asaj përditshmërisë të lodhshme. Shqipja nuk ka treguar detaje intime nga jeta e saj, në fakt se ku do ta shohim. Vitin e kaluar ka qenë pozicionuar në televizionin Top Channel, konkretisht në të dielën Maraton të gjatë, e pozicionuar në një rubrik me Ronaldo Sharkën, Francesca Muratin dhe disa personazhe të tjerë, por mbi të gjitha këtë herë nuk kemi një detaj nga jeta e Shqipes. Ajo që në fakt kemi arritur të kuptojmë është që Shqipja ka një lidhje të ngrohtë familjare, ku dhe ka publikuar këtë foton me familjen e Elezit, që ka kaluar momente shumë të bukura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku vazhdon akoma atje të ndodhet të Shqipe Hysenaj, një personazh që në fakt na ka bërë shumë për vete, e kemi mbështetur, e kemi duar trokitur dhe e kemi dashur në qëndrimin e saj në shtëpinë e Big Brotherit. Do me thënë, janë dy personazh të mrekullueshëm, Luizi dhe Shqipja, dy personazh fantastik që na kanë dhënë dhe vazhdojnë të na japin emocione të ndryshme përmes artit të tyre. Ajo që në fakt i lidh këto të dy është emocioni që kanë dhe ndjesia që kanë për njëri tjetrin. Ne do për njëri tjetrin artin, do me thënë në pjesën e artit që janë të njëjtë në sken. Ne do vazhdojmë të sërish të sjellim lajmet e ju, vazhdojmë të na ndiqni me subscribe në kanalin Monitor TV.